Fillojmë tani biseda tona të përditshme. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdhroni, lutem, flisni. Atëherë, pambrëm, no, 8-8 gjithë të datë, do të njoftoj qytetarin që mund t'i këtë umbu një kaskë motori. Pa? E kam gjetur në anë, në dalje nga Dusi, duke iku për të ura dalani, për bal galaktikut, një kaskë motori. Mm-hmm. Edhe e kam lënë tek shërbimi i galaktikut. Konadi. E qartë, unë falenderoj që përfitoni nga telefoni unë i hapër për të bërë të njoftim, me sigurit të agëzoni personi që duke kërkuar objektin e humbur. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Përshëndetje, zëri Vashim. Përshëndetje. Jurojmë një javë të mbarë një. Edhe ju gjithashtu. Unë desha të bëja një pyetje juve. Po? Nëse e kanë vërtet klasën e domthonë shkollën fillore këta deputetët. Pse e shtroni këtë pyetje? E shtroj këtë pyetje sepse nëse ata e kanë mbaruar shkollën para 90-s, nuk duhet të jenë kaq agresiv. Sepse ka pasur një kulturë dhe një edukat tjetër më para. Tani nëse kanë mbaruar pas 90-s, ata kanë marrë dokumenta falso. Që kanë mbaruar, mund të kanë mbaruar dhe ekselentën dhe shkollë, disa shkolla të larta. Pa? Edhe mbrëm të këto pëqeneri u dha që fëmijët ishin në Greqi edhe vazhdonin shkollën në Shqipëri. Kështu që edhe këta që janë sot, është pa mundur dhe pa ashtu që të edukojnë këta fëmijët, të paktën fëmijët e tyre me veprimet që bëjnë në kuvend. Qartë. Kjo morë, këta janë ligëvënës, morë, këta janë përfaqësues të popullit, po të zjenë me grushta, në qëpëse do i zisha unë me tyja me grushta, a do t'ishim, do na këshin thirru policia, do na këshin thirru, o do mba dhe ty në bukë, do mba dhe mua. Pra, u mungon edukata fillestare, thonë ju, nuk flitëm më pastaj për gjërë më të... Fare edukatë. Po, unë ju falenderoj që si ndi konstatimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi. Urdhroni. Mëngjesi. Mirë mëngjes. Ka mundësi të flasë? Po, jemi drejt për drejt me publikum, flisni. Mirë mëngjes, zoti Bashkë. Mirë mëngjes dhe njerë. Unë në fakt dua të diskutoj në lidhje me trafikun. Po, urdhroni. Plas për zonën e Porcelanit është shumë ngarkuar dhe nuk jepet në një rrugë dalje. Veçanërisht, plas për zonën që shkon në Linz. Është një minibus që autobus nuk mund t'i thuash, është shumë i rrallë, popullsia atje është shumë e dëndur, është një autobus pa kushtet në komodet e higjienës, për të moshuarit një herë nuk mund të hipin në të rëzohen. Është një minibus që nuk lejohet as aboneja, nuk lejohet as një nën të ngjisi karrocën aty. Është shumë i rrallë. Do të thonë njerëzit kanë nevojë të veçanta të hypin dhe të zbresin. Dhe kjo është kërkesa që të bëhet diçka, të jetë më e shpeshë dhe autobus normal dhe të nifet dhe aboneja. Po. Sepse ka pensionistë që ju duhet të dalin shumë herë dhe nuk mund të përballohen nga ana monetare. Qartë. Pra, nuk e dija mund të bëhet diçka. E qartë, unë ju falenderoj që sillni këtë shqetësim në qytetar, është një shqetësim konkret, kur problemet janë konkrete dhe ne dimë të përcjellim realisht dhe në mënyrë të drejtë për drejtë në bashkim përkatëse. Është shqetësim që ka të bëjë pikërisht me sistemin urbanin. Urdhroni. Mirëmëngjes. Gjova këto gazetat sot. Da. Dhe asë njëri nuk preku problemin e palestinez. E kujt? Problemin e palestinez dhe sot. E palestinezve, jo, në brëndësi ka mjaftë shkrime për Palestinën. Ndoshta dhe mund të ketë... Se ne lexojmë, shiko, ne lexojmë vetëm titujt e faqeve të para. Mirë. Po, do të lutem nëse ke durim të dëgjosh vetëm 2 minuta. Po? Ky popull ose ky vend më mirë sen, ka qenë 400 vjetë në Perset. 80 vjetë ka qenë nga Osmanejt të pushtuar. 370 vjetë ka sundur Romak.
320 vjet kanë qenë në sundinin bizant. 400 vjet në sundinin arab. 200 vjet kanë qenë krizata. 220 vjet kanë qenë mamlukët, do të thotë egjiptianët. E qartë, kanë bezuar të status në rrjetet sociale. Vazhdoni thoni për publikun. Ja, dhe duhet të them që edhe 400 vjet kanë qenë osmanët. Dhe me shtetë drejtë kërkojnë pa ata izraelitës që të zhdukin këtë popull. Dhe në rehesin, sinqerisht, për mua më vjen shumë keq për këtë servilizmin kaq të theksuar të këtyre gazetarve, të këtyre politikanëve, që nuk kanë pak shpirt, që nuk kanë pak dhimje për ata njerëz që vriten atje. Qartë. Dhe vriten, kush vriten? Vriten fëmijët, vriten gratë. Pra vritet e asnjë civil. Vriten civil, po. Vriten civil pa asnjë arsye. Nëse Hamasi ka bërë këtë punë, bjeri Hamasit. Qartë, për Hamasi ka marr si mburoja njerëzore civilët. Këtu ndërlikohet për problemi. Shiko, Izraeli këtë pun e ka ditur jashtë zakonisht. Qartë. Por a i e la këtë pun si shkas që ta shduk i elitin e Gazës. Qartë, dhe me ndimi juaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi. Urdroni. Mirë mëngjes. Ne jemi populli më hipokrit, më falso që ka bota. Pse e qënë? Unë tu kam qenë në ushtri në Gjenjo. Në Gjenjo ishe bashkë me Qiputët. Me Samuel Matafia e Burgosën. Ne kemi torturuar Qiputët të e ndërogja. Janë fjallë falso, unë jam dëshmimtar. Ne Qiputët tu i diskriminonin. Qiputin tu e vgjitin e diskriminonin të mblës. Andaj, ne jemi një shtetë koti. I bëjmë bus Miqotaqë. Miqotaqë sa ishte fuqi me operacionin fqesa në Greqi. Ka vrar, ka burgosur. Në vrise në kufi poplin që vinde atje, i përdhënon të reparte ushtarate. Ne i bëjmë bus këtu, ne me një raca me në dyrë, më trasare, më më tani më sa, vërës që këto epitete ka ishte rënda të gjithve, apo jo? Rënda, këtu është turp, është turp. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju me një bintu e shtu si që keni, emisioni në është i hapur për të gjithë qytetarët. Urdroni, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera të këti mëngjesi. Urdroni, mirë mëngjesi. Urdroni, ju lutem, flisni. Të pasoj me Zotin Bashkim për një problem. Po, jemi drejtur drejt me publikum, bashkë po flasim, urdroni. Po, shumë bukur. Tani kam problemi se kam një shtëpi të prishur që nga ishkova që bëjtë sotikur, kam bënë gjyshin në 92-shin, mazdan e drejta, në 95-në komisioni kemi pronë mazdan e drejta e shpërbimit, dhe 2000 të më dori prapë shpërbimi, dhe prapë nuk më këtanë, të me sërëllasin, me bëna letrat prapë për zdyti, tani, edhe ata me sërëllasin 3 herë kam bënë letrat, 300.000 lekë më shpenzuve, edhe lek nuk pojapin, bej gazeta, edhe problemi jem nuk pozidhet. Jem të frok morku nga Gjurgja Fajnë Mirdic. Ati ju kam bashpin, kam token, që kam fitun me drejtësi, me tërgmini. Mazëndimi 7501, edhe nuk mazëdhan e drejta. Dhe keni vite që e kërkoni këtë të drejtë? E kam qënë në 91-shin, në që kam bërë gjyshin me gjyshtar Leshjakun, në 1975-ën, ma ka dhënë të drejten 1995-ën të drejten Komisioni Këtimi të Prunëve me kretarë Stefan Doshi, pastaj ka marë Komisioni Këtimi të Prunëve të Tiranës edhe kemi jekë të bajtimisht. Edhe problemet tani në fund, si mas vendimit fund, si kam dretu edhe kretarës Komisioni Popullor, e më thanë doli vendimi. Doli vendimi me shënë letrën me 30 gusht me vjen letrën nga drejtori i AKSH-s. Edhe me thot, me paraqit të dokumentat, i bëjnë dokumentat, paraqit të thot në zyrë, vetëm atje, në Tiranë, me datë një shtator, ku me zhjell ajo zonja, me thot, që do bish këte të deklaratën notarale, edhe të kadastës, po e thash, i kam prungë, jo, sa se në të regull ta. Pra, dy heja ja kësha shuhe, dhe të tretë, e shuhe dhe të tretë, dhe nuk pa më përgjigje. Po, se në një minutë, ajo tha që se janë të regull ta? Jo, tha nuk janë të tregull, tha jo. Ja bënë prapë për zyti, edhe më tha mund sa ke dhe ditonë, ishte të premte, do të një staturi.
Da, di të ham dhe të hanë, ma një të bjën dikush tjetër. Sa zyrta në rrësë, të shi në jesim në të poshtë. E qartë, e qartë. E qartë, që ma ka përsaktue, kotën vetë. Po. Kadastra, edhe lek nuk po marrë. Unë jam pa shpija, tje në kotën 900 metra. Qartë, qartë, shqesimi që keni, janë problemet e pasgjidhura të pronës, janë problemet që shqetsojnë realisht qytetarët. Urdroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju flas nga Mallakata, zoti bashkim. Urdroni, si është këtë mëngjes ande nga vendi? Para 4-5 dite, kam bërë vaksinë e gripit. Po? Sa dola nga dera bulazës, pas e vdicja. Më shkreu të vjellës dhe filloj dhe barku. Si u ka dhe të tjerë, nuk e di se qëfar bërë, si imbajto vaksina i konullojnë, as i konullojnë, nuk e di vaksinë. Po pse, nga vaksina, thoni, keni pasur këtë gjëra, mos e keni pasur nga një... S'kam pasur probleme. Bile, u s'kam bërë asë një gjyrpera, astu të astu. Po, a vë vizituat e mjeku, për të gjithër shkaku në vërtet, për të parandaluar. Po, vajta të një mjeku, më tha mua, po ja, sa s'kam dozu. A ty ku shikoj, rastet shumë të dendura, pa ndaj, në përmjet e misionit të oj, i bëj tirje, ministris në sis, të kontrolojnë të vaksinat. Të kontrolojnë që farë vaksinat që pa përdoren, po, unë ju falenderoj që silni këtë në nënvizimin të oj. Urdroni. Urdroni, mirë më gjësë. Ju lutëm flisni. Presim dikë tjetër atëre që është gati për të folur kër i bje telefonit. Urdroni, mirë më gjësë. Mirë më gjësë të bashkim. Urdroni, ju lutëm flisni. Kam një problema dhe jam një qytetar nga Himara. Nga Himara, urdroni. Gjone? Jo të gjojë, sigurisht. A, shtu dhe doja të takoj kryetarin e bashkisë. Po? Doja të takoj kryetarin e bashkisë, vete në zyrë atje. Po? Nuk në pretë, morella. Ka vën një djallë atje, po pushjeti, si të qojnë tyen edhe më thotë që ka njëri brenda. Pak të qishë brenda nuk ka njëri. Presim 2-3 orë atje, 4 orë, nuk dhe njëri. Nuk e dim pëse nuk në apretë, dhe ne kemi probleme tona për të... Nuk ju pretë asë një, më falë, nuk ju pretë asë një, sepse ka një gjë. Bashkitë funksionojë si institucione. Jo si individ, apo jo? Po të më presi, si individ të ka drejtë të kryetari bashkitë. Po ka një gjë, ka një gjë, ka një gjë. Po nuk e tregoni dot sektori që do të meret me zgjidhjen e problemit tuaj? Po, kujtë të ku kemi këtu në vetëm kryetarin e bashkisë të kemi që aji, unë të ka i duhet të jeshtu këto probleme. Se ka një gjë, ka një gjë, bashkit funksionojnë si institucione, funksionojnë me të gjitha drejtori përkatëse, edhe në qërë se do të atigjoj kryetari bashkisë, problemin tuaj do të zgjidhi sektori përkatës. Nuk e kryuar mundësin as të takoni në një të këtyre sektorve të tjera? Apo nuk do një ju të takoni këta të tjerët? Jo, kur vete në këta të tjerët, drejtori kadastrës apo qaj janë të tjerët, dhe kryetari bashkisë më thonë. Atje do anë kështë, atje do t'i thuesh për këtë problem të ke. Ata ju për cjellin, do me thonë, jo se ju digjojnë ata dhe zhjidhin, po. Pra është organizuar një mënyrë të tilë që ju nuk mërini do të kryetari bashkisë, dhe kure praqisi ankesën tuaj në sektor të tjerë, ata ju për cjellin të kryetari bashkisë që nuk e takoni. Është një reficios që i kryohet të qytetarve, sigurisht një organizim në dobit të tyre. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjesë. Ju lutëm flisni. Mirë më njësë. Bashkime duha të flasim. Po, bashko flasim, urdroni. Bashkje. Po? Urime për mesionin, urime për më abis nga të parlamentin, qa bërra, si kur janë rrugës atje. Pra, njeni shqetsuar me ato që shikoni në parlamentin të? Në vjenë që shikojnë fëmija, shikojnë gjithë. Qa është kjo punë? Po, partijet dhe maktikë, pas ka filluar me më, me të prishur qënë në vëdhjetën edhe dheri më sot. Edhe këta të majtët, mos e gjysë e janë të pakët, po asatë për tësë ataj që kanë komplet të mbaruar që kanë ruen, ne pas kemi qurë rrugesh atje, në parlament. Ata prishin në selinë e tyre, sali me matrapyuk, sali matrapyuk ati themi, në sali u prishin jetën,
Qartë, qartë. Më në qartë, është turpë, që është turpë për Shqipëri që bëhet. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sjell një vendimin tuaj. Vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto pak minuta të tjera që kemi në dispozicion për zërin e qytetarëve në ditën e sotme. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ja. Urdhro. Do të thasë çikës për atë parlamentin e partijshëm që u kapën aty ku ka fryton pa pikë në turpit. Çan të burra kështu më ka janë ka 50 vjeç. Mhm. Alo. Ju dëgjojmë edhe unë dhe publiku, po dëgjoni vetëm televizor se ngatrojeni. Rrof, dëgjoj. Do të thasë që kësaj për parlamentin e pagjeshëm. Po pra flisni, publiku po e dëgjon. Po ato burra gra, unë habitë me të unë e kuptoj se që halli kanë ato se ata kanë halli në këtërishë se më skuto se kanë në i gjota, ata e që bashkë. Ata më bërë një një tjetër, o bëshim. Po? A i, po në gjo, ata saliu, që nga e saliu, si ku me tjene i trimi malë, a i e ka frikë spagun, po nuk e ka vetëm saliu e familje saliu spagun frikë. Po e ka edhe tjera Amazaj që thotë këpusë në mes, që kishtë Amaz 2 javësh që u duke aty, a i lirë meta si trim, si cupë, që ka vjen Shqipnin, e ka pasër e ka shkateru, edhe shkateru në mes, që thotë bitë gërshet të këpusë në mes, që janë të më këta janë të gjithë basë, të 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 tiki ti ose li, o ti mërshkim të, që klasë politike kanë bërë funë, më të kanë maru, më të të bukë, gjithë në përburë që i bëjë sirje, ambasadorit Amerikanë të tësë, sa më shpejë Shqipniki të shofi ka. Me gjithë atë, falenderoj ambasadorit Amerikanë ose departamentin i shtetit Amerikanë që që ti thot ati që gjune të dumanit, që ti kapi e ti fuzi gjithë në përburgje të bandit, të kriminel. Qartë, unë ju falendere dhe ju veqës të dhe ju mendimin tuaj, ashtu si që keni, urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Ju lutem flisni. Mirë mëgjes. Jeni, mirë. Mirë, urdroni. Jam i banori i Valiasit. Nga Valiasi, çfarë problemi konkret do një cilë? Jemi këto këto pavarëria që nërmës për tërmeti. Po? Dhe dhe të tënë që nuk kanë bërë si punim qiltorë. Si, nuk kanë ardhër të... Bashkia në komi dhe të ato që aqë është fondi. Nuk kanë ardhër për të ndrequr dëmet e tërmetit të njo? Po, po. Për të riparuar. Nuk kanë ardhur fare apo kanë ardhur dhe kanë bërë shumë pak punë? Ja, nuk është bërë punë cilësore, kanë bërë të punime për nuk është bërë punë cilësore, si në duhet. Nuk është bërë punë cilësore, për kanë ardhur, për nuk është bërë punë cilësore? Po, po i mankojme atje, thonë që nuk është aqë është fondi. Dhe thonë ka aqë është fondi, po. Unë ju falenderoj dhe juve që sjellni dhe ju shqetësimin tuaj, janë problematika me të cilat qytetarët përballen në jetën e përditshme dhe që nuk gjejnë përgjigjen që e duhur për atë që do t'ia zgjidhë këto probleme në organet përkatëse. Urdhroni. Mirëmëngjes. Dita pas ditës së shqetësimit për punën e tuaj që në punën e dushit. Po. Duhet ambasadant. Po, flisni. Asë një masë nuk është marë së gojnë blaftin që të internet që përkasën njërës në... Po, vazhdojnë njëti problem, vazhdojnë që të më zgjithë të asgjë në këtë tim, po. Po, dhe ata, nuk e di, këtu dhe që të është ndurës, a dhe? Po. A nuk i shëkonë kësë kësë nga kësë si bashkishë, këtë rrugëve, me fjallë, të qytetit, me fjallë, të rrugët qëndrore, me fjallë. Shohen, më fjallë, një afton të njerje, pasat me të tjere, më fjallë, dhe shokve ta, dhe si grupe vëndabës, ato të. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që rrisilni një problem për që nuk po gjenë zgjidhje në qytetin e Durrësit, por dhe në mjoftë qytetet të tjera. Urdhroni. Shfrytëzojmë dhe këto pak minutat të tjera që kemi në dispozicion. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Flisni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Nuk e dëgjoj mirë, një minutë marri pak mirë telefonin se vjen e ikën zëri juaj, po? Po. Flisni. Jam këtu në Tiranë, vlogon ke parku. Po? E shkëmbi ujtë, vjen ujtë në anë tëjtë. Po? Në gjeshtë që qërën për... Pra detyrojme të bëjmë zgjimin të herët, sepse në atë orë në vjen ujtë, thënë. Po, në vjen ujtë vonë, për pa, ka 3-4 ditë që ujtë në vjen vonë. A, ka disa ditë që vjen vonë, po.
Nuk e dim që ashtë kazanë dhe e hoqëm të vëzitët, e që e në shemi ujë. Gjenoj në tëtë, gjenjezit ikin punë, në ta lërë, pa ashtu. Qartë, pra ka një anomali në këtë zonë nga ujësilë si Tiranës. Kemi dhe 2 minutat e fundit për ditën e sotme, urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Urdroni, pashkimi duaj, mirë... lutem. Po bashkë po flasim, urdroni. Wow, bashkim. Po? Po, një simpatizant të suaj, po jemi dhe njerëzit dhe tu. Mund të flasë pak me të prejnë tu? Po, pa tjetër. Bashkim. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Jam quri i Shefit Quri. Po? Quri Bajames. Nuk... Dhe dhe gjo, duat të takoj personalisht se duat të flasë me ty. Po të këtë përci. Unë në durës jam. Në durës jam. Në durës jam, në durës gjenë vazhdimisht dhe... Vazhdojmë të shfrytëzojmë në minutën e fundit që kemi në emisionin ton. Urdroni. Jesi vëshin. Mirë më njës. Faleminderit, urdroni. Kisha një shqetësim për këtë spakun. Spaku kënërëm vetëm atë qëndër e Tiranë dhe të mërejnë. Por në fshati, pëse nuk jetë një sytë të bu. I kanë zaptuar, di që kanë bërë. Po? Kanë zaptuar në... Dëshimtar, kulotat e fshatit i kam vërë në në sundë. Spaku duhet teknologi të gjithë Shqipërinë. Dhe të ketë, spaku të ketë në për qytete ose qaqe, të ketë zyrën e ti njerë një javë ose dëlinjajt të dhe në kësë. Qartë, unë ju falenderoj dhe ju veqesimin dhe ju mendimin tuaj. Ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, tani rikthehemi sërish në faqet e para të gazetave me një vështrim të shpejt në përmjet titujve të tyre kryesorë. Gazeta Panorama sjell titujt ishte për ndjekurit, fondi, emrat e përfituesve që marrin dorëshpërblimin, bëhet fjalë për këstin e tretë. Këshilli i ambasadorëve shqiptar pret ngarkuarin me punë të ambasadës së Shteteve Bashkuara të Amerikës zotin David Wisner. Përplasja mes deputetëve zhvendoset te komisionet. Partia Socialiste përjashton me 10 ditë 6 ligjvënës të opozitës. Një opinion nga Ditmir Bushati titullohet një faqe re e historisë së demokracisë në Europë, nga Pëllum Nako. Integrimi Shqipërisë dhe dyndja Amerikanëve në Evropë, nga Kristo Mërtiri, vetmia, qeveritë dhe pleqëria. Epoka e erët kur muzika botërore ishte ndaluar për skenat shqiptare, rrëfimi Zhani Cikos për te teatrit, operës dhe baletit, nga Rusalka në vitin 1953 te koncerti i fundit. Premiera Besim Zekthi, kërcimtari që dogje disa herë Shamit e Beqarit në Përdasma, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, grupi rithemelimit drejt grevës së Uris. Meta pas Berishës akuzon SPAK dhe shqyrton grevën e Uris. Nga Frok Çupi bëtoj komenti Republika e presidentve të aratisur. Bashkimi Europian qartëson Serbin, shefja e Bashkimit Europian në Beograd. Serbia t'i zbatoj marveshjet ekzistuese, janë tituj në faqin e parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, si orientojnë mjekët e maternitetit Glozheni, qytetarët, te klinikat e tyre private për in vitro. Doktorin Lesbi Beraj, ikona e gazetarisë dhe fjalës së lirë në zërin e Amerikës, del në pension, speciale nga Frank Shkreli. Nga Ervin Mete, Ministri Ekonomisë, bëtojt shkrimi Budgeti 2023 dhe Stabiliteti Ekonomik. Nga Qema Lame, Kosova pranoj, Serbia e rezervuar. Zëvendës Kryeministja Balluku, do krijojmë qendra kërkimore brenda institucioneve, bashkëpunim të ngushtë mes qeverisë, bizneseve dhe shoqërisë civile. Kryeministri Rama, zgjerimi aksit Elbasan-Qafthan shkurton distancat me 20 km, do të jetë një rrugë interurbane me 4 korsi. Opozita shqiptare Meta denonson inceneratorët, kryeministri arkitekti skemave të zhvatjes me 3 kontrata. Kthetrat e investitorëve strategjik. Fejton nga Thoma Goga, dikur sa shpallë njërë reform, shpallë një grupë armiqësor. Janë tituj në faqin e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, Shtetet e Bashkuara nuk janë gati për një luft me sfuqive të mëdha. Analiza e një prej drejtuesve kryesor në Këshillin Atlantik të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Argita dhe Babaj, si e komenton intervistën e fundit televizive të Argitës, një nga ish këshilltarët më të ngushtë të Berishës dhe njohës i miri familjes së ti.
për vjetori, për 26 vitet e punës dhe kohën e pamëshirshme të Xhevdet Shehut, një shkrim nga Bernard Shehu. Ekonomi, projektet, projekt buxheti i ri, si do ndahen fondet, janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, idejt Beqiri tregon dosje në SPAK që do të sjellë arrestimin e Shkëlqen Berishës, si i grabiti bashkë me babajnë e tij 10 miliard dollar. Ja rruga që do të ndjekin prokurorët për të vendosur prangat dhe si shpëtoi për një fije nga burgu Ritvan Bode. Ja pse pas ja marr për Maltezit e rrezikuar është edhe Argita Berisha. Britanikët i kanë në duar të gjitha provat se si vendosi pastori Maramense nga një studio ligjore, jepte licenca dhe leje duke shfrytzuar pushtetin e babait të saj. Maltezi nxori emrat e Majkos, Klosit dhe Angjelit për privatizimin e kompleksit Partizani. Reagon ish kryeministri socialist dhe tregon si qëndron e vërteta. Dosje surpriz nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për SPAK, Departamenti Amerikan i Shtetit, DEA dhe FBI, fakte të reja në duart e prokurorëve special për gërdesin 21 janarin me Gonigal dhe parat e pista. Ilir Meta shfaqet i tmerruar pas aratisjes dyjavore, nis sulmet ndaj drejtësisë dhe jep mesazhin e koduar për prokurorët e SPAK. A e presin prangat pas kthimit të Altin Domanit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Nga Selim Hoxhesh bëhet shkrimi Sot dita e rilindasve bulgar. Nga Bardyl Beko, këta nuk janë as rithemelues, as folklorist, por thjesht gladiator profesionist. Fillojnë ditët e vështira për Serbin. Jashtë do të thotë njëja de facto e pavarësisë së Kosovës që Evropa po kërkon të përmbushet urgjentisht nga Vučić. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, Sherri, përjashtohen 5 deputet të Partisë Demokratike. Berisha, betej me shumë skenar. Ish kryeministri, parlament shpelle, nuk e njohim vendimin e paligjshëm. Përplasja në seancën plenare, gazmend Bardhi zbardh diskutimet. Nuk pranojmë provokime nga Partia Socialiste, nuk do të ketë seancë normale. Sherr edhe në Komisionin e Etikës. Deklaratat e Dodikut për Serbinë e Madhe, reagon Rama, e rrezikshme. Bashkimi Evropian duhet të kishte reaguar. Kjo heshtje të thyhet sa më shpejt. Nga Rudina Xhunga, mbi vendosja e tokës si vjedhje me paramendim. Nga Hysni Gura, Argita çmonton 13 sajesat e SPAK-ut, të strukturës posaçme antikorrupsion. Jemi në një linjë me Berishën. Meta nuk e përjashton opsionin për grevurie. Akt akuza e SPAK-u bën në Kongresin e Partisë Socialiste nga Rama, citohet Meta në faqen e parë të gazetës shqiptare. Një dosje nga Fatos Veliu, sjell tituj të Jegeni. Në 78-ën erdhën eshtrat e Abdul Frashrit nga Turqia, internohet Mbesa. Konflikti me armë të Kepi Rodonit, ish deputeti Mark Froku, fshatarët në goditën, jemi vetë mbrojtur, janë tituj në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, fitore me silenciator, Dinamo thyen Skënderbeun. Abil Alia dhe Hoxha bekojnë Shehin, i duri për Partizanin. Mini futbol, barazim kundër Anglisë, Shqipëria dinjitoze në botëror. Teuta sfidon Tiranën, Navmataj, Ilaçi janë 3 pikët. Flamurtari, Idrizi, skema, gati, nuk në duan në superiore. Vlerësimi, Uzuni dhe Vinicius, lojtarët e vitit në Spanjë. Topi art, gjyshja dhe dhia, sekreti tetu nazave të mesit, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu disa për titujve kryesor në faqet e para të gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion tonë. Këtu përfundojmë dhe për sot emisionin tonë të përbashkët për të takuar sërish nesër. Bashkë miropafshim.